Po pyes juve një herë, më thënë se gadalem juaj, dini gjë? Me sa duket ato din gjëra dhe duhet shpjegojnë se çfarë gjëra është din, sepse shumë gjëra po dëgjojmë. Jo, nuk kam asnjë informacion apo kontakt me ta. Keni aspirat? Nuk kam asnjë informacion dhe asnjë kontakt. Nevojat janë komunitare, nuk ka lidhje me këtë pjesë. Nuk pëlqente? Unë e kuptoj që ju do ma bëni 20 herë këtë pyetjen dhe 20 herë do më pëlqen si ide, për shembull, pse jo? Do ishte një ide e mirë, nëse i ka vajtur dikujt në mend, pse jo? Atëherë, më qenë se u dash ka një përgjigje serioze. Kohët duhet maturohen. Ka një proverb shumë bukur kinez, që thotë kur studenti është gati, profesori shfaqet. Kur studentit jetë gati, kandidatët do shfaqen, quhet primare, ai moment kur kandidatët do shfaqen. Ai është momenti. Deri në momentin që gjërat nuk janë zyrtare, me të thonë, me të thashë, to janë nivele të ulta që unë preferoj mos merr. Pas ka diçka, na po ju mund të kuptoni shumë qartë. Nëse mund ta lidh, se nuk do t'i bëj biografinë thashëm, sindikata është plurale, nuk mund t'i bëj biografinë atyre që flasin. Dhe Ali Mehmeti nuk ka si sindikalist. Ali Mehmeti ka si profesori mjekësisë, duhet një përfaqësues i mjekësisë, dhe ky është fakt, drejtë tij si profesor. E dyta, nëse doni t'i bani CV në atyre që kanë folë, gjë që nuk do më pëlqente, e kupton? Aty është thujse në ekuilibër. Kurse e treta është kjo. Unë nuk bëj me zor ty të vir diskutosh. Sepse ke dhe nga të profesorë që janë relativisht, le themi, majtas, apo jo, që nuk dune edhe për modesti, thotë unë firmos, jam dakord kretë me kërkesat, apo jo, ja jam dakord edhe me peticionin, edhe ka firmosur bile peticionin, po thotë nuk do të dalë atje, se në fund funit jam socialist, apo jo, jam socialist, thotë edhe nuk do të dalë kundër kryeministit, apo jo, që t'jemi duke. Pra kjo është diçka personale dhe nuk do të parë si... Profesor, qofse më lejoni, ajo rritja 7% është për gjithë. Nuk është së shkërku vetëm për ata që do flasin, vetëm për këta që kështu, dakord? Jo, se jemi mësu me shqitjen e vetë grevave. Kujdes. Mirë, në çdo sektor ndodhin këto, vetëm. Jo. Këtu është për gjithë, duke filluar që nga sanitaria e deri te rektori. Pra, në të gjitha sferat, pavarësisht nga përkatësia. Kuptojmë që ke zhvillimi, arsimi, jemi të gjithë bashkë, jemi të gjithë produkti asaj. Faleminderit që shëmbuani me mendje dhe suksese në ambicie.